Ekipi përfaqësues i basketbollit Dursak Teuta ka arritur një rezultat historik këtë fundjavë në Tiranë. Ajo u kualifikua për në finalen e Ballkan Ligës, pasi poshtë në gjysmëfinale me rezultatin 80-68 Beroën, ekipin favorit të këtij kompeticioni. Ekspertët e vlerësonin Beroën si një ekip i fortë që kishte një buxhet 10 herë më të lartë se Dursakët e Teutës. Megjithatë, për herë të parë në historikun e Shqipërisë, ekipi i Teutës pas mposhjes së Beroës arriti në finalen e Ballkanikës, ndeshje u vlerësua si mjaft e fortë dhe spektakolare. Takimi filloi më mirë për Teutën, por bullgarët u kundërpërgjigjen më pas dhe perioda e parë mbyllet me baraspesh 20-20. Perioda e dytë starton me 5 pikë për Teutën dhe pasi spektakli e mbyllën fraksionin e dytë 25-18, duke shkuar në pushim me avantazhin 45 kundrejt 38 pikëve të bullgarëve. Pas pushimit Beroë futët më organizuar në lojë dhe arrin të përmysë rezultatin në 25-53. Megjithatë, në fund të periodës së tretë, Teuta reagon dhe ngushton rezultatin në 60-57 për bullgarët. Perioda e katërt u vlerësua si një periudhë spektakolare, ku djemtë e Durrësit qenë të papërmajshëm në sulmet brillante dhe rezultative që kryen, duke përmbysur gjithçka me rezultatin që qonte drejt finales 80-67. Trajneri Bilali tha pas fitores se Teuta u fut në fush për të fituar, pasi jemi një skuadër me potencial dhe këtë gjë treguam edhe në këtë ndeshje të gjysmëfinales, ku zhvilluam një lojë shumë të mirë dhe ku doli në pa fryma e grupit. Loja Dursak u vlerësua dhe nga kundërshtari. Trajneri Beroës Minçev tha se Teuta luajti më mirë dhe meritoi fitoren. Ai tha se Dursakët u treguan më agresiv në momentet vendimtare të lojës. Sonte në orën 18 të kësaj diele do zhvillohet finalja mes ekipit Dursak Teuta dhe atij Maqedonës të Veriut, Bloku Teknë.